Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin SHESH. Jemi jashtë studios së Televizionit Kosovës, këtu në zyret e Lidhjes Demokratike të Kosovës, subjektit më të madh opozitar në vend, Lidhjes Demokratike pra të Kosovës. Ky subjekt deri tani ka refuzuar të përfshihet në procesin e dialogut me Serbinë, duke insistuar fillimisht që të shkohet në zgjedhje të parakohshme. Në ndërkohë, LDK vazhdon të kritikojë qeverinë Haradinaj për mungesë vizioni në qeverisje. Po ashtu, ky subjekt ka filluar procesin e brendshëm zgjedhor, duke nxitur vëmendje të madhe të opinionit publik pasi i priten disa kandidatura për kreun e partisë. Shikues të nderuar, sonte në emisionin SHESH do të flasim me kryetarin e LDK-së, zotin Isa Mustafa. Zoti Mustafa, faleminderit që pranuat ftesën për këtë intervistë. Faleminderit për jush. Pyetja e parë, cili është kushti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Mustafa, që të përfshihet në procesin e dialogut, një proces shumë të rëndësishëm për vendin? Po ne jemi shprehur hapta se kushti veçantë është që të shkojmë në zgjedhje paraprake, në mënyrë që të kemi një qeveri e cila ka legjitimitet qytetar për të zhvilluar dialogun me Serbinë, do të thotë një qeveri e cila përfaqëson shumicën, dhe po ashtu jemi shprehur që pas kësaj, pavarësisht se ku do të jetë LDK-ja, a do të jetë partia e parë, përkatësisht a do ta drejtojë qeverinë apo jo, LDK-ja merr për obligim që të jetë pjesë aktive e dialogut, qoftë si pozitë ose opozit. Ne vlerësojmë se qeveria tanishme nuk e ka këtë shumicë dhe nuk garanton që një marrëveshje e tillë të ratifikohet në Kuvendin e Republikës Kosovës dhe po ashtu nuk përfaqëson legitimitetin qytetar, meqense është një qeveri e pakicës në Kuvendin e Kosovës. Zoti Mustafa, ju drejtoni partinë më të madhe në vend dhe është përmendur në vazhdimsi që Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë pjesë e të gjitha proceseve historike për shtetëndërtimin e Kosovës, shtetëndërtimin e vendit. Ky proces i dialogut për cilin pra po flasim dhe nisim këtë bisedë, po vazhdon ndërkohë që LDK nuk është pjesë e saj. Tash ne kemi vlerësuar se kohët e kaluara kur LDK-ja ka qenë pjesë e këtij procesi, pa marrë parasysh se a ka qenë pozitë apo në opozitë, do të thotë kanë qenë atëherë kur ne kemi pas institucione legjitime të Republikës Kosovës, do të thotë kryesisht kanë qenë para kohës shpalljes pavarësisht në procesin e Vjenës, kemi qenë gjithë mirë për në procesin e Vjenës, ne nuk kemi pas një kuvend të Republikës Kosovës me përgjegjësi kushtetuese për vendin ashtu si kemi sot, dhe po ashtu nuk kemi pas një qeveri që ka përgjegjësi kushtetuese, sepse kemi pas mbikëqyrjen e kombeve të bashkuara përkatësisht unë miku në atë periudhë. Tani unë mendoj se është në një formë shkelje edhe në nënçmimi institucioneve të Republikës Kosovës, nëse ne formojmë grupe të cilat nuk përfaqësojnë institucionet kushtetuese të Republikës Kosovës. Dhe kjo është arsye themelore sepse ne dëshirojmë që këto institucione të respektojnë dhe ato ta bëjnë punën e vet, ndërkaq procesi mund të vazhdojë kështu si po vazhdon, por unë konsideroj se ky proces nuk do të arrijë të kryhet edhe në mënyrë cilësore të trajtoj temën, sepse është një temë shumë e rëndësishme nëse nuk janë gjithë në proces, qoftë si pozitë, qoftë si opozitë. Tani ne kemi thënë se nëse procesi vazhdon, ne do ta luajmë rolin tonë si opozitë në kuvend, do të shprehim gjitha mendimet tona, shqetësimet, propozimet në kuvend kur trajtohen raportet lidhur me atë se çfarë është diskutuar në Bruksel ose në zyret e tjera. A do të mund të përfshiheshit në ndonjë rast në delegacionin e Republikës Kosovës në këtë proces të dialogut, zoti Mustafa, si LDK po flas? Në këtë fazë jo. Në këtë fazë nuk do të përfshihemi sepse konsiderojmë që praktikisht dialog nuk mund të zhvillohet kështu sepse do të kemi institucione të forta që e zhvillojnë dialogun dhe ne mbesim prapasaj që këto institucione duhet të jenë të sublimuara në qeverinë e Republikës Kosovës, sepse kjo është punë e qeverisë. E qartë, për ju thatë pra që nëse vazhdon ky proces i dialogut, ju do të kontribuoni përmes opozitës. Cili do të jetë ky kontribut përmes opozitës? Kontributi do të jetë që ne do të japim mendimet tona, do të japim vërejtjet tona, do të japim sugjerimet tona në raportet ose në dokumentet e tjera të cilat vinë në Kuvendin e Republikës Kosovës, sepse vetëm përmes kuvendit ne mund të luajmë rolin tonë si opozitë, por rastësisht jemi pjesë e ekipeve të ndryshme ose grupeve të ndryshme, sepse konsiderojmë që kjo është punë e qeverisë dhe këtë punë mund ta kryejë vetëm një qeveri që është legjitime. Unë mendoj se duhet vedisohen edhe institucionet e tanishme, edhe qeveria e Republikës Kosovës, edhe kuvendi, edhe presidenti, që të shkojmë në mënyrë të unifikuar në këtë proces
por të shkojmë pasi që të legitimojmë para qytetarëve të Republikës Kosovës. Është përmendur viti 2019 si viti kur pritet të arrihet marrëveshja finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. A prisni që gjatë këtij vitit ketë zgjedhje zoti Mustafa? Po unë pres që të ketë zgjedhje sepse konsideroj që këto procese nuk shkojnë pas zgjedhje. Dhe po ashtu nuk pres që ky proces të kryhet në vitin 2019, procesi i dialogut, sepse është një proces i cili nuk është i lehtë. Është një proces që neve po na përcjell që 20 vite gati. Është dinamizuar shumë së fundi. Në fakt ka përfshirje më të madhe edhe të shteteve kryesore të botës. Përfshirje ka, por nuk ka rrugëzidhje sepse akoma ne s'kemi pa, qoftë nga vendorët, nga institucionet tona, qoftë nga komuniteti ndërkombëtar, idenë se çfarë ne do të arrijmë me procesin e marrëveshjes përfundimtare. Cila është kjo marrëveshje përfundimtare? Vetëm se kemi pa kërkesa, që është kërkesa jonë e LDK-së, që dialogu të zhvillohet për njohje reciproke, por se çfarë do të jetë, themi, përbërja ose përmbajtja e dialogut dhe përbërja atyre që dialogojnë, ne akoma e kemi të paqartë. Cili është vizioni i lidhjes demokratike të Kosovës për një marrëveshje të mundshme finale? Pra, si do duhet dukej kjo marrëveshje sipas jush, zoti Mustafa? Tash ne konsiderojmë se në marrëveshje nuk guxon të përfshihet çështja e territorit të Republikës Kosovës, çështja e ndryshimit kufive, qoftë në konceptin e korrigjimit kufive, qoftë në konceptin e shkëmbimit të territorit. Konsiderojmë po ashtu që asnjë marrëveshje nuk mund ta prek karakterin unitar të shtetit të Kosovës, do të mos kemi pushtet tretë të ndarë, ose të mos kemi ashtu siç po thuhet ndonjë Republikë Serbe në Kosovë, se pastaj ajo defunksionalizon totalisht shtetin e Kosovës. Mirë, po çështjet e tjera të cilat kanë të bëjnë themi me çështjet e drejtave të pakicave që jetojnë në Kosovë, çështjet e arsimit, çështjet e shëndetësisë, çështjet e zhvillimit ekonomik, çështjet e fuqizimit të pushtetit lokal, do të thotë janë çështje të cilat ne mund të trajtojmë, mund të diskutojmë në kuadër të kartës evropiane përveç qeverisjen lokale, jo jashtë asaj, edhe në suazat standardeve evropiane të drejtave të njerëzit, sepse ne s'kemi çka japim më, unë mendoj se kemi dhënë mjaft shumë në vijën, për atë kemi dhënë që ta fitojmë shtetësinë. Çdo marrëveshje duhet të trajtojë edhe çështjen themi e defunksionalizimit të shtetit të Kosovës me vendet tani të garantuara përpara dhe me vendet e rezervuara në kuvendin e Republikës Kosovës, sepse po shohim që kjo po bllokon punën e institucionet më të lartë të Republikës Kosovës, që është kuvendi, dhe do të shohim se si themi në këtë proces ne në një formë të merremi vesh që edhe këto vende të garantuara të heqin, por që pastaj në kuvendin e Republikës Kosovës të jenë përfaqësuara të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, edhe sipas themi strukturës tyre nacionale dhe sipas strukturës tyre ligjore. Asociacioni i komunave me shumicë serbe ka qenë temë qendrore dhe gjatë kohës sa ju keni qeverisur me vendin, zoti Mustafa, pra ka qenë njëra nga temat e cila ka shkaktuar tension shumë të madh politik. Ndërkohë kjo temë, pra çështja e asociacionit apo edhe kompetencave shtesë, vazhdon të përmendet, ndoshta si njëri prej opsioneve të mundshme për gjetur një zgjidhje për normalizim raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Sa i pranueshëm është ky opsion tani nga këndi i liderit të opozitës? Tani sa i përket asociacionit, të mendoj se pa drejt janë bërë atër protestat dhe është shkaktuar një tension i madh në publik, por edhe tension i madh edhe në kuvendin e Republikës Kosovës dhe në qeveri, sepse asociacioni ashtu siç ne kemi diskutuar, sepse ne kemi diskutuar themelimin e asociacionit mbi bazën e kritereve, do të thotë ne kemi vendosur për themelim të asociacionit marrëveshjen që unë kam nënshkruar, sepse e marrëveshja nënshkruan në vitin 2013 dhe është ratifikuar në kuvend, në cilin parashihet që të themelohet asociacioni, por ne kemi vazhduar me kriteret për themelimin e asociacionit. Kriteri themelor ka qenë që asociacioni të themelohet mbi bazën e ligjeve të Republikës Kosovës, do të thotë ajo është baza ligjore, dhe kriteri i dytë shumë i rëndësishëm ka qenë që asociacioni nuk do të funksionalizohet dhe statuti i asociacionit nuk do të hyjë në fuqi pa dhënë mendimin gjykata kushtetuese e Republikës Kosovës se është ai statut në harmoni me kushtetutën, dhe po ashtu kemi paraparë që çdo ndryshim i mëvonshëm
i statutit të asociacionit të bëhet vetëm në bazë të mendimit të gjykatës kushtetuese. Do të jemi siguruar që gjykata kushtetuese gjatë asaj kohe dha pra verdiktin e vet për këtë çështje, por në ndërkohë nuk kemi parë statut. Çka ka ndodhur me këtë? Tani gjykata kushtetuese dha me kërkesë të presidentes, do të dha në një fazë që nuk ishim arrit akoma, ashtu si ne kemi pas marrëveshjen që të shkon themi statutin gjykatën kushtetuese. Më vonë sa kam qenë kryeministër kam bërë përpjekje që të thras përfaqësues të komunitetit serb, do të thotë përfaqësues të ambasadës amerikane, përfaqësues të OSB-s, përfaqësues të zyrës të Bashkimit Evropian këtu, në mënyrë që të merrem vesh me ta për procedimin e matutjeshëm të asociacionit mbi bazën e vendimit gjykatës kushtetuese. Nuk ka pas vullnet. Unë nuk e di se s'ka pas vullnet, por në vërtet vullnet s'ka pas kur nga ana e Serbisë që të implementohet ndonjë marrëveshje. Ne nuk e kemi shtyr, themi, si shtuhet me zor, se nuk kemi bërë presion të atëherë kryeministi i Serbisë, zoti Vučić, tani president, që ai nënshkruaj një marrëveshje në cilën është paraqë që gjykata kushtetuese duhet ta japë verdiktin e vet lidhur me përshtatshmërinë atij asociacioni me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Ata kanë marrë për obligim atë dhe kanë pranuar atë kriter që s'mund të ketë asociacion Kosovë nëse ai nuk është në harmoni me Kushtetutën e Republikës. Nuk është pranuar megjithatë nga pala serbe gjatë asaj kohe. Nuk është pranuar. Ata kanë insistuar që asociacioni bëhet vetëm sipas asaj për cilën janë marrë vesh në Bruksel, pra dhe jo bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese. Po, vërtet ajo që jemi marrë vesh ne në Bruksel ka qenë që gjykata kushtetuese të japë vendimin e vet përfundimtar lidhur me asociacion. Ajo është pjesë themelore ose pjesë kryesore e marrëveshjes e Brukselit. Mirë po si duket kanë lëvizë edhe qëndrimet e Serbisë, sepse kanë qenë pakënaqur me këtë. As me marrëveshjen edhe ashtu si është nënshkruar, themi pa mendim gjykatës kushtetuese, marrëveshja nuk ka pas si tillë është marrëveshje politike, do të thotë nuk ka ofruar asnjë mundësi që asociacioni të ketë kompetenca ekzekutive ose asociacioni të jetë pushtet e tretë. Unë për nënshkruar marrëveshjen kam kërkuar nga përfaqësues më të lartë të Bashkimit Evropian që të kem garancionin e tyre se asociacioni nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe s'do të jetë pushtet i tretë. Atë garancion e kam me shkrim nga ta për çdo eventualitet që do të thotë mos ndodh ajo në Kosovë. Prandaj gjithë ato që janë zhvilluar atëherë kanë qenë më tepër. Normalizimi i raporteve me Serbinë, zoti Mustafa, vazhdon të përcjellë në fakt edhe qeverinë pasuese pas juve, pra e përmendëm asociacioni ka qenë tema kryesore ndoshta gjatë qeverisë Mustafa, ndërkohë në qeverinë Haradinaj kemi një temë tjetër e cila gjithashtu ka shkaktuar mjaft tensione edhe brenda partnerëve të koalicionit qeverisës, ideja e korrigjimit kufive. Si e keni parë këtë përplasje mes edhe partnerëve të koalicionit, por edhe të spektrit politik në vend? Po për ne ka qenë krejtësisht e papranueshme kjo ide, sepse nuk ka qenë ide jona. Unë mund t'ju them se gati për 3 vjet sa unë kam përfaqësuar Kosovën në Bruksel në dialog me Serbinë, në asnjë moment nuk është hap ideja e korrigjimit kufive. Atëherë kemi biseduar vetëm për implementimin e marrëveshjes së parë, e cila është ratifikuar në kuvend me vota të mbi 2/3 të deputetëve të Kuvendit të Republikës Kosovës. Dhe unë mendoj se ka qenë gabim i madh i përfaqësuesve të institucioneve të Kosovës, në këtë rast edhe i presidentit vendit, që e ka hapur këtë temë dhe gjithë atyre që kanë mbrojtë çështjen e korrigjimit kufive ose çështjen e shkëmbimit territorëve, sepse korrigjimi kufive çon shkëmbim të territorëve. Ne në asnjë rast themi nuk kemi mund të bindemi askush prej nesh, as LDK-ja, as unë, se mund të ndodhë raste që neve të bashkojmë territorin e Luginës Preshevës me Kosovën, e mos t'i japim asgjë, sepse nuk ka qenë ky problem që ne kemi pranuar që Presheva të bashkohet Kosovës, por ka qenë problemi çka duhet me dhonë ne nga territori jonë, nëse ata i bashkohen, edhe këtu do të thotë ne kemi pas në asnjë rast. A keni besuar dhe a besoni zoti Mustafa që pasi e përmendet Preshevën në Vegjën dhe Bujanoci, për cilën dhe presidenti vazhdon të insistojë në fakt që kërkon që vetëm t'i bashkohet Kosovës, a besoni në vërtetë që një gjë e tillë do të mund të ndodhte qoftë këtë proces apo në të ardhmen? Në asnjë rast nuk mund të ndodhë që Serbia të na jap neve territor Kosovës edhe të mos kërkon territor nga Kosova, sepse ai territor për fat keq është i përket të Republikës Serbisë, a mbet drejt apo pa drejt historike është çështje tjetër. Gjithë e dim që është pa drejt historike, mirë po
ne kemi shpallë pavarësinë e Republikës Kosovës në kufit ekzistues të krahinës të Kosovës në ish Jugosllavi. E kemi shpallë mbi bazën e pakosatisarit dhe mbi bazën e një aneksit veçantë pakosatisarit, i cili ka përshkruar se cilët janë kufit e Republikës Kosovës, dhe në këta kufi ne kemi shpallë pavarësinë. Dhe tani çdo ndryshim i kufive do të nënkuptonte ndryshim, e kam thënë edhe publikisht, i deklaratës shpalljes pavarësisë, sepse ajo është pjesë e përfshirë në deklaratë, në 2 pikat të deklaratës shpalljes pavarësisë është çështja e territorit të Kosovës. Si keni parë polemikat mes presidentit Thaçi, kryeministrit Haradinaj për tas fundit dhe kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama, sa i përket kësaj teme, sidomos tani pas samitit të Berlinit? Por mendoj se polemikat janë shumë dëmshme për ne, sepse tregojnë që s'kemi unitet brendshëm. A ne për këto tema të mëdha do të kemi unitet, pa marrë parasysh se mund të mos pajtohemi mes veti për çështje të tjera, por kjo është një çështje shumë e madhe, në cilën s'ka drejt as presidenti, as kryeministri i Shqipërisë, as tjerë që të involvohen, themi në çështje të cilat prekin themelet e shtetit të Kosovës ose themelet e shtetësisë të Kosovës, sepse territori është një bazë themeltare shtetësisë Kosovës. Unë mendoj se këto do të kalohen, është vështirë që tani të kalohen këto pa zgjedhje. Mirë po çdo njeri do ta bartë përgjegjësinë, sepse kemi krijuar një situatë konfuze, jo vetëm karshi qytetarëve tanë, edhe karshi institucioneve tona, por një konfuzitet shumë të madh edhe karshi opinionit ndërkombëtar. Kemi keqësuar raportet me Bashkimin Evropian, kemi prunë pikën më të ulët të relacionet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ne jemi shumë të vetëdijshëm që ne këtë shtet su ne shtyjmë përpara, edhe forcimin e tij nëse nuk kemi një partneritet brenda BE-s, sepse pretendojmë që të bëhemi antarë të Bashkimit Evropian. Megjithatë kemi një përfshirje në fakt të shtetit të Gjermanisë, njërit prej shteteve kryesore kyçe në fakt Bashkimit Evropian, të Francës gjithashtu, por edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të paktën kemi një interesim shumë të madh, një fokus më të madh për çështjen e Kosovës gjatë kësaj faze. Po ne kemi fokus tyre, por s'kemi fokus tonë të brendshëm, sepse ne nuk kemi të qartë para tyre se çfarë ne dëshirojmë, dhe nuk jemi unik para as Shteteve të Bashkuara të Amerikës, as Bashkimit Evropian se ne do të veprojmë atutje. Do thotë ne me karshia saj gatishmëriet të kancelarës Merkel, të presidentit Francës Macron, të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po shkojmë të përçarë në zyrat e tyre, dhe unë mendoj se kjo nuk i shërben as Kosovës, nuk i shërben as zgjidhjes problemit. Ne do të kemi një zë atje, këtë zë do ta bëjmë brenda këtu, në mënyrë që do të thotë ne të përgjigjemi edhe të jemi korrekt vis-a-vis asaj çfarë kancelarja Merkel në këtë rast, iniciativën e saj për takimin në Berlin, pastaj presidenti Macron në Paris, edhe kemi mbetë po ashtu edhe borxh para Shteteve të Bashkuara të Amerikës që edhe ndaj tyre të jemi shumë korrekt dhe të punojmë bashkërisht në mënyrë që dalim nga kjo situatë. Po e bëjmë një pyetje në fakt për samitin e Berlinit, çka prodhoi apo çka nuk prodhoi samiti i Berlinit? Cilat kanë qenë pritjet tuaja në fakt nga ky samit? A mendoni që u prodhua ajo çka ju keni pritur në fakt? Flasim këtu me tekst veçantë për temën e korrigjimit kufive. U tha shumë shpesh gjatë asaj kohe që samiti i Berlinit duket sikur që e ka përmbyllur përfundimisht pra çështjen idenë e korrigjimit kufive ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. A mendoni njësoj dhe ju? Po tani unë mendoj se përcaktimi disa vendeve lidhur me karakterin e dialogut, edhe lidhur me edhe korrigjimin e kufive, ka qenë kryesisht orientuar nga ajo se si atë do ta pranojnë ose s'do ta pranojnë vendet e këtij regioni. Themi edhe Maqedonia, edhe Shqipëria, edhe Malizi, edhe Bosna, sepse për Serbinë dihet që do thotë kjo është ide serbe. Është ide e cila është gatuar shumë gjatë në Akademinë e Shkencave të Serbisë, në qendrat e politikbërjes serbe, dhe ajo që tani ka dominuar në Berlin është se vendet fqinje janë shprehur kundër kësaj, dhe ato kanë konsideruar se kjo do të është një rrezik për paqen edhe stabilitetin në rajon. Dhe unë mendoj se kjo është dëshmia më e mirë edhe përgjigjja më e mirë nga këtij procesi, sepse nëse shkëmbimi i kufive ose korrigjimi i kufive ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është një çështje nga cila themi friksohet Bosna dhe Hercegovina, friksohet Maqedonia, friksohet Malizi si vende fqinje, të Shqipëria, themi ne kemi pas deklarimet të ndryshme,
atër një gjë tillë është bërë e papranueshme edhe për komunitetin ndërkombëtar. Themi, shpresoj që është bërë e papranueshme definitivisht edhe për Francën, për Gjermaninë ka qenë e papranueshme sepse Gjermania që nga fillimi ka thonë se ata nuk e preferojnë një gjë të tillë për arsye se vlerësojnë që nuk do t'i kontribuonte paqes dhe stabilitetit në rajon. Dhe unë mendoj se kjo tash është temë e cila në një formë është mbyllur. Rezultatet tjera nuk ka thënë, përpos që themi ka thonë që procesi mbetet i hapur, vazhdon edhe matutje, ne tani duhet presim edhe zgjedhjet në Parlamentin Evropian edhe konstruimin e ri të Komisionit Evropian, sepse tek atëherë do të kemi komisioner të lartë i cili do të merret me këto çështje në mënyrë që dialogu të vazhdojë edhe më atë. Edhe një pyetje për këtë temë, si e vlerësoni rolin apo çastjen e kryeministrit vendit, zotit Ramush Haradinaj, për këtë proces të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, si dhe për këtë temë. Në fakt, është njëri prej kundërshtuesve më të mëdhenj të idesë së korrigjimit kufive. E keni parë si çastje të duhur që duhet të kishte një kryeministër apo si e vlerësoni? Unë mendoj se kryeministri ka qenë shumë i qartë në këtë dhe që ka qenë konzistent në këtë çështje. Dhe unë vlerësoj që do të thotë është gjë e mirë sepse vështirë do ta themi ndalnim këtë proces vetëm ne të opozitës. Ne do ta ndalim procesin kur vjen kuvend, sepse nuk do ta votonim një marrëveshje të tillë, është shumë e qartë. Mirë po, nëse ai do të vazhdonte të diskutojë, pastaj rreziku ka qenë nga presionet që do të bëheshin nëpër institucion. E ajo që unë nuk e parapëlqej te kryeministri është se kryeministri duhet ta merr vetë procesin. Edhe kështu si është, do të ky proces është cilin duhet ta drejtojë kryeministri i vendit, jo presidenti i vendit. Kur bëhet që të nënshkruhet marrëveshja, pasi të ratifikohet në kuvend, ajo është çështje pastaj e presidentit. Mirë po në procesin e dialogut ne do të kemi kryeministrin, jo të kemi një grup dialogues, sepse ai grup s'përfaqëson asgjë. S'mundet kryeministri punën e vet t'ja delegojë një grupi, themi që përfaqëson zoti Ahmeti ose që përfaqëson kryetari i nismës. Ka miratuar. Ka miratuar, por ka miratuar me propozim të qeverisë, sepse qeveria vet është tërhequr nga ajo, sepse kuvendi s'mund të miraton, të kuvendi ka të miratuar rezolutën me cilën qeverinë ka. Janë përfaqësues të qeverisë pjesë e këtij ekipi negociator. Po ne nuk mund të kemi ekipe hibride, sepse ne s'mund të kemi edhe organe hibride të Kosovës, do të thotë me kushtetutë ne s'kemi të parapar një organ i cili e përfaqëson Kosovën, e përfaqëson qeveria, e përfaqëson presidenti, edhe përfaqëson institucionet e Republikës së Kosovës. Nuk ka shtanë kërku që dikush mund t'i kësaj çështje, sepse është çështje e ndihshme, pastaj mund ta caktojë një grup pa marrë parasysh kush është, prandaj në këtë aspekt unë mendoj se ne kemi qenë të qartë, jemi të qartë dhe konsiderojmë që as ligji për dialogun, do të thotë ligji për dialogun është totalisht një gabim shumë i madh, sepse ne kemi kushtetutën. Ata s'kanë qenë gjendje ta aprovojnë një rezolut kuvend, edhe AKJ ta voton këtë edhe tjertë, me të cilin ndalohet që dikush të diskutojë për shkëmbimin e kufive dhe për korrigjim territorëve, edhe pastaj e kanë menduar një ligj për dialogun me të cilin i jap fuqi ekipi dialogut vetvetes, që është në kundërshtim me kushtetutën, mbi ligjet e tjera që totalisht është e gabueshme dhe e bën një platformë e cila ka çdo gjë po se ka këtë. Do të thotë nuk e ndalon diskutimin ose dialogun për territor, sepse kushtetuta thotë që do të thotë nuk mund të askush të prek sovranitetin dhe integritetin territorial. Mirë po nëse dikush e debaton atë, e diskuton e bjen kuvend, si ndryshim kushtetues, pastaj është akt përfundimtar, prandaj ne kemi dashur ta parandalojmë që kjo mos ndodh fare në procesin e dialogut. Çfarë duhet bëj Kosova deri para samitit Parisit, i cili është paralajmëruar për korrik, zoti Mustafa? Unë mendoj që këto institucione të cilat janë duhet tulen edhe të merren vesh në mënyrë që të veprojnë me nizë. Unë mendoj se duhet qartë edhe një herë të flakët ideja e korrigjimit kufive dhe po ashtu duhet qartë të thuhet se dialogu do të zhvillohet pa kusht. Askush s'mund të vej kushte për procesin e dialogut. Është një gabim i madh që themi Serbia ka vu kushtet taksën për proces dialogut, sepse taksa nuk është vënë për dialogun, është vënë krejtësisht për qëllime tjera, themi që të parandalohet në një formë se të bëhet vrejtje Serbisë për gjithë fushatën agresive të saj që po zhvillon kundër Kosovës, dhe pastaj që dialogu të zhvillohet në mënyrë normale, por të zhvillohet po ashtu
nga institucionet cilat përfaqësojnë shumicën, sepse neve s'na nevojitet që nesër të vjen kuvend një marrëveshje e nënshkruar në Bruksel, e cila pastaj do të ketë problem të ratifikohet në kuvendin e Republikës Kosovës. Këta që janë tani në koalicionin qeverisës nuk i kanë votat për ratifikim të një marrëveshje të tillë, dhe nuk është vetëm ana formale e ratifikimit, është ana esenciale që ajo marrëveshje do të shpreh paraprakisht vullnetin e shumicës përfaqësuesve politikë në kuvendin e Kosovës dhe shumicës së subjekteve politike. Unë tash mund të flas për një term absolut konsensusit, sepse konsensusin politik është shumë i vështirë, por flas për pajtueshmërinë e gjerë. Do të thotë një marrëveshje e tillë do të ketë pajtueshmëri, për ndryshe mund të ketë pasojë. E përmendët taksën, zoti Mustafa, pra ky është në fakt përpos tjerash, është edhe një kusht cilin e ka vendosur Serbia dhe kjo taks duket sikur e ka bllokuar në fakt të procesit të dialogut. Tas fundi u tha se edhe në samitin e Berlinit është kërkuar në fakt nga qeveria e vendit që të pezullojë këtë taks. Cili është qëndrimi juaj si LDK? Si duhet vepronte qeveria e Kosovës në këtë rast? Tani unë s'po shoh themi ndonjë konzistencë përfundimtare të Serbisë te kurzimi i dialogut me taks, sepse vetë fakti që përfaqësues të Serbisë përfshi dhe presidentin serb kanë pranuar të shkojnë në Paris dhe diskutojnë vetëm me delegacionin e Kosovës atje për dialogun, flet që ata nuk e kanë vënë për atje kusht taksën për dialogun, sepse dialogu po vazhdon atje vetëm ndërmjet dy shteteve. Kjo që ka qenë Berlin ka qenë tjetër, sepse kanë marrë pjesë gjitha shtetet të Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Kroacinë dhe Sloveninë. E tani sa i përket taksës, unë mendoj se taksa ka qenë e arsyeshme për destinimin për cilin është bërë, sepse është dashur që të bëhet një vrejtje Serbisë, e cila do të ketë karakter edhe më të gjatë, do të mëri themi ajo dhe në Shtetet Bashkuara. A ka luajtur edhe rol tjetër kjo taks, zoti Mustafa, gjatë kësaj kohe sipas jush? Po flasim pra për këtë temë që folëm drejt tani për çështjen e dialogut, idesë korrigjimit kufive. Duket sikur e ka bllokuar në një fazë. Jo, dialogu deri më tani është bllokuar për shkak të taksës. Themi taksa e ka bllokuar dialogun dhe ka bllokuar shkurin përpara të idesë korrigjimit të kufive, sepse do të thotë s'ka pas dialog. S'ka mund askush tulet në tavolinë për arsye se është kurzuar dialogu me taksë. Tani ne nuk jemi shumë të sigurt që edhe matutje kjo mund të bllokojë, mund ta luajë rolin e njëjtë, po. Po ta luajë rolin e njëjtë sepse mund të ketë një takim në Paris, mund të vazhdojnë nga Parisi, themi në një vend tjetër një takim tjetër, të bëhet edhe në një formë të harrohet nga dalë taksa, por ne taksën duhet ta vlerësojmë themi si instrument kështu të bashkëpunimit edhe të kooperimit evropian edhe ndërkombëtar. Si duhet veprohet tani zoti Mustafa pra për këtë taks? Duhet të pezullohet kjo taks për t'i dhënë qoftë edhe shans pra dialogut ashtu siç edhe po kërkohet nga aleatët tanë? Unë mendoj se taksa nuk duhet pezullohet pa i përcaktuar kushtet e qarta se mbi cilat kushte tani pezullohet taksa. Cilat do të ishin? Cilat kushte? Për arsye se Serbia akoma po vazhdon me fushat kundër Kosovës, duhet të zotohet Serbia se do ta ndalë fushatën. Për arsye se Serbia akoma po pengon qarkullimin e lirë të njerëzve, të mallrave, të automjeteve, themi në rrugë të Serbisë nga Kosova kemi shumë probleme qëndrim gjatë shtetarëve tanë kufi me Serbinë. Serbia akoma nuk po implementon marrëveshjet që për cilat i kanë nënshkruar. E kemi marrëveshjen e energjisë që ka bllokuar diku rreth 80 milionë euro, të cilën e kemi bërë te transmisioni i energjisë me Shqipërinë që ka mbeti pa funksionalizuar për shkak të Serbisë. Janë çështjet themi të pagjeturve, me qenë se tani veç po hynë në sferën politike, cila çështjet duhet të sqarohet nga ana e Serbisë dhe duhet të japin fakte dhe të japin informata se ku janë të pagjeturit që 20 vite që nuk po jepet informat për ta. Edhe pastaj ngadalë themi të krijohet një situatë më relaksuar, e cila jo vetëm që do të mundsonte dialogun, por do të mundsonte themi edhe një atmosferë tjetër të procesit të dialogut. Zoti Mustafa, si e shihni iniciativën e fundit të Kuvendit të Kosovës për themelimin e një tribunali, në fakt, i cili do të gjykonte krimet serbe në Kosovë? Është iniciativë e cila nuk është sqaruar mjaft. Spari me sa di unë është problem që Kosova të themelojnë një tribunal ndërkombëtar, sepse tribunal tillë mund të themelojnë vetëm kombet e bashkuara, se mundet Kosova ta bëj këtë. Tash
Kosova mund të propozoj që të zgjerohet kompetenca e dhomave të veçanta të gjykatës kësaj speciale, themi edhe në disa fusha, në këtë rast themi kemi problemin e dhunimit grave, të 20 grave të dhunimit për cilat ka. A besoni realisht do të mund të ndodhë diçka tillë për atë? Ka dëshmi edhe ato dëshmi pjesë e gjykatës speciale janë dhe gjykimet për krimet serbe në Kosovë. A do të mund ta bënte Kosova këtë sipas jush? Unë mendoj se Kosova do tani të bëjë përpjekje edhe me Bashkimin Evropian, edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të me partnerët me të cilë është themeluar kjo gjykatë që fush kompetencë ose fush veprimi kësaj gjykate të zgjerohet edhe këndej. Pse mos bëhet për shembull tek dhunimet që cilat janë bërë në Kosovë, për cilat tani u dhanë dëshmi shumë të konkretizuara në Kongresin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe në këtë formë edhe krijohet edhe besimi edhe klima që ajo do të ndodhë. Përndryshe do të ishte pikë pyetje se a mundet Kosova themi ta bëjë tash një tribunal të veçantë. Ne nuk mund të bëjmë diçka vetë, por çdo gjë duhet ta bëjmë prapë në koordinim me BE-n dhe në koordinim me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Aktualisht jeni pranë opozicë, Lidhja Demokratike e Kosovës, ju si lider i kësaj partie, zoti Mustafa, sa keni kontakte me liderët e vendit? Pra, keni pasur ndonjë takim me presidentin, me kryeministrin gjatë kësaj kohe, cilat janë raportet tuaja? Po unë kam pas takime me presidentin, kam pas edhe me kryeministrin e vendit, kam pas takime me zëvendës kryeministra, kam pas takime me ministra, me disa prej tyre. Disa kanal fillimisht më vizitojnë, të më vizitojnë shtëpi, do të pas kthimit tim nga Gjermania. Disa kanë vazhduar edhe matutje të vinë, të diskutojnë këto çështje që janë të prekshme për Kosovën. Ne kemi mospajtime në disa çështje, mirë po në asnjë rast nuk e kam vlerësuar se për shkak të mospajtimeve që kemi ne të diskomunikohemi, mos bisedojmë, mos shifemi në mes vetes, sepse unë konsideroj që ne çështje do t'i bisedojmë edhe çështjet në rand parë me të cilat nuk pajtohemi, por edhe ato se si duhet të pajtohemi, sepse është interesi vendit. Unë jam i hapur në çdo moment, jam edhe për subjektet e tjera politike, themi kam pas takime edhe me përfaqësues të subjekteve politike që janë në kuvend, nuk janë në kuvend, sepse si subjekt politik kemi detyrimin. Sa të shpeshta janë këto takime, zoti Mustafa? Pra, këto takime me presidentin, me kryeministrin? Tash nuk mund të flas për... Ose ndoshta më mirë kur ka qenë hera fundit që jeni parë me presidentin ose me kryeministrin, kryetarin e kuvendit? Po me presidentin kam biseduar pasi që ka qenë delegacioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë. Këtu në Kosovë, do të thotë presidenti ka kërkuar të vjen të më informojë lidhur me atë. Edhe brengosjen, themi që mos ndodhë tërheqja e këforit nga Kosova, ashtu siç është thonë dhe siç është raportuar me kryeministrin, ashtu mund të them se jam parë ndoshta para një muaji gjysë, të themi ka qenë në shtëpi, kemi biseduar me të, kemi lënë mundësinë që të takohemi edhe matutje, edhe përkundër asaj që themi kemi dallime politike, mirë po dallimet janë të një natyre krejtësisht tjetër. Cili është vlerësimi juaj për punën që po bën kryeministri Haradinaj, në fakt dhe qeveria e Kosovës gjatë kësaj faze? Po ne shohim se do të thotë një mbulesë punës qeverisë kryesisht po bëhet dhe është bërë mbi bazën e taksës deri më tani. Ka pas pak angazhime në fushën e zhvillimit ekonomik, ka pas pak angazhime në fushat e tjera, themi në fushën e arsimit, në fushën e shëndetësisë, që janë fusha shumë të ndjeshme për Kosovën. Ka pas vendime të qeverisë cilat ne e kemi kontestuar në kuvend, që janë vendimet gabuara, themi edhe tek shfrytëzimi parasë publike, edhe vendimet e tjera. Disa vendime kanë qenë edhe, për ne kanë qenë edhe skandaloze, për to është diskutuar edhe në kuvendin e Republikës Kosovës, që janë dhënë vërejtjen nga deputetët e kuvendit të Republikës Kosovës. Kemi pas raste kur qeveria themi ka marrë autoritetin e agjencioneve të pavarur ose ka vendosur për bordet cilat janë kompetencë të kuvendit të Republikës Kosovës. Kemi tani probleme themi me nepotizmin edhe me punësimet që janë bërë shumë të shfaqura. Unë s'mund të them që kësi probleme s'kemi pas edhe
edhe përpara dhe po lindin edhe po ndodhen vetëm qeverinë Haradinaj, mirë po ajo si që është shpërfaqur tani themi në Telekom ka qenë totalisht edhe është totalisht e papranueshme. Kemi disa agjensione të pavarur në krye të cilëve po vdehen njerëzit themi me amblemë politike që nuk do të ndodhë ashtu. Ne di që ata që janë pushtet gjithmonë kanë dëshirë që njerëzit e subjekteve të tyre ose të afërt me subjektet e tyre të kenë themi në disa institucione, por jo në këtë formë. Prandaj unë konsideroj se puna nuk është ajo që është pritë. Kemi po ashtu edhe një lloj, siç e kam thonë edhe në disa intervista tjera, të kantonizimit të qeverisë, sepse qeveria vepron mbi bazën e autoritetit partive politike, të cilat janë aty jo mbi bazën e autoritetit ligjit dhe të qeverisë. Ministrat vinë qeveria dhe hiqen nga qeveria me vendimet kryetarëve të partisë dhe jo të... A ka qenë dhe kjo praktikë e qeverive të kaluara? Unë mendoj se jo, në qeverinë time nuk ka qenë fare, do të thotë në asnjë rast nuk kemi vepruar kështu. Koalicioni i mirë apo i keq si ka qenë me PDK-n, ka qenë një koalicion themi i ndërtuar mbi baza shumë korrekte, edhe në asnjë rast asnjë ministër as LDK-së as i PDK-së nuk është konsideruar aty si ministër i një subjekti politik, po si ministër i qeverisë së Republikës Kosovës dhe si detyrim i tij që të zbatojë ligjin dhe mbi atë bazë ose të vazhdoj ose të shkojnë nga qeveria. Tani ne kemi pas 3 ministra ndruan vetëm në Ministrinë e Punëve të Brendshme, themi mbi bazën e vlerësimeve të AKR-s, të një partie politike që themi ka një deputet ose një deputet e gjysmë në kuvendin e Republikës Kosovës, edhe këto janë raste cilat të bojnë me dije se nuk po shkojnë gjërat ashtu si duhet në qeveri. E përmendët Telekomin, zoti Mustafa. Telekomi aktualisht kur po bisedojmë, pra ndodhet përballë një sfide shumë serioze, vetë drejtuesit e kësaj ndërmarrje publike, e cila është konsideruar si njëra prej ndërmarrjeve ose ndoshta ndërmarrja më profitabile në vend, ndodhet përballë falimentimit. Si duhet veprojë qeveria e Kosovës ose institucionet tona në këtë drejtim sipas jush? Unë mendoj se së pari duhet t'japin përgjegjësi ata që kanë krijuar këtë situatë. Sepse s'mund tani ta merr as kjo qeveri, as zoti Haradinaj përgjegjësinë për atë që ka ndodhur përpara në Telekom. Ata që kanë nënshkruar marrëveshjen me Z-Mobilin, ata që nuk kanë implementuar marrëveshjen, ata që ja kanë dhënë do të pa asnjë arsye në fushë të veprimit, në themi agjensioni ose një kompanie private në Telekom, që ata të përfitojnë, do të pa përfitu asgjë interesi publik, sepse ka qenë kompani publike dhe çdo veprim në një kompani publike duhet lidhet me interesin publik, sepse edhe arsyeja e ekzistimit të kompanive publike është që ato të japin çmime më të ulta për qytetarët në krahasim me atë që japin kompanitë private. Dhe kjo nuk është respektuar në asnjë formë, do të janë gërshetuar interesat private dhe grupet private. Tash dikush aty do të japë përgjegjësi, sepse ne kemi problem të kërkojmë tani të themi, hajde zoti Haradinaj do të më dhënë përgjegjësi për atë që po ndodh tani në Telekom, do të japin përgjegjësi për punësimet, sepse derisa Telekomi në një formë po vdes, njerëzit çdo ditë po punësohen në Telekom mbi baza partijake dhe kjo po shkatron edhe matutje Telekomin për arsye se po rrit koston. Unë mendoj se edhe gjykata, edhe prokuroria, edhe qeveria, edhe kuvendi, sepse ata japin përgjegjësi kuvendit të Republikës Kosovës, do të kërkojnë që qartë të ekzaminohet se çka ka ndodhur atje. A kanë drejt fundit Z-Mobilit të kërkoj ato 26-30 milion prej Telekomit apo s'kan drejt, a kanë humbur vërtet as kanë humbur ose vetëm. E qartë zoti Mustafa, por derisa të arrihet në fakt kjo përgjegjësi, në fakt të kuptohet se kush është përgjegjës për shkatrimin, siç e thatë dhe ju, të Telekomit Kosovës, jemi pra siç e përmenda më parë në një situatë ndoshta emergjente. A duhet apo jo të ndërhyjë qeveria siç ka kërkuar Telekomi, pra për të shpëtuar Telekomin nga falimentimi? Bëhet fjalë për 25 milionë euro, të cilat sipas drejtuesve të Telekomit do ta falimentonin këtë ndërmarrje dhe si rjedhoi do të mbesnin pa punë, pa paga, mira punëtor. Unë mendoj se qeveria mund ndërhyj vetëm në aspektin që të kërkojë nga palët që të prolongohet pak ky proces përderisa të mos sqarohet situata brenda. Unë nuk do të preferoja që qeveria tash do të më dhonë mjete publike për me shpëtu Telekomin, sepse edhe vetë po t'ishta s'do ta merrsha një barë të tillë,
por mundet qeveria të ndërhyj që të prolongohet procesi, të themi të zë-mobile ose të tjerë. Dhe më pas, nëse prolongohet, cili do të jetë epilogu i këtij prolongimi? Po epilogun duhet me pa, do të ta takojnë s'pare gjithë ato mjete zë-mobile apo si takojnë. E dyta, Po zhvendimi i gjykatës arbitrajit. A do Telekomi Kosovës të ketë atë numër ashtë madhë punëtorëve, as do të ketë edhe si ta racionalizojnë punën e Telekomit, që Telekomit punojnë për baza profitabile, ose të shkohet në një privatizim të Telekomit, themi, ose të pjetë shumë, ose të plot, varësisht si e vlerëson qeveria dhe kuvendi i Republikës Kosovës, mirë po të mos dëmtohet paraja publike edhe prona publike dhe të mos dëmtohen të punësuarit në Telekom, sepse ata që kanë qenë punësuar për një periudhë gjatë, mendoj se do të ruhet edhe statusi i tyre, nëse ndodh privatizimi, askush nuk mund ta detyroj kompaninë e cila privatizon Telekomin se ai do të mbaj 2500 apo sa po thuhet që ka punëtor Telekomin në këtë periudhë. Si subjekt politik, keni përmendur shumë shpesh gjatë kësaj kohe mocionin për rëzimin e qeverisë. Ku është kjo iniciativë aktualisht? Po iniciativa është në vijim me sipër, por do ta pranojmë se ne akoma nuk i kemi votat e mjaftueshme për rëzim të qeverisë. Ne kemi vota tani të LDK-së, kemi disponimin e vetëvendosjes, kemi Partinë Social-Demokrate, cila shprehet se ata do t'japin votat e tyre mirë, po çdo ditë i votojnë ligjet e kësaj qeverie dhe të këtij zyrtarët kësaj partie, PSD-s në fakt ju kanë akuzuar juve dhe vetëvendosjen që ju nuk jeni të gatshëm që ta realizoni, nuk e keni seriozisht në fakt. Të mocion pasi që PSD-ja ka dhënë nënshkrimet qysh herët për këtë iniciativë. Tani mund të konsideroj që është pak e ulë themi unë të polemizoj kështu prej largësisë me ta, por është serioze apo jo, themi është çështje e sjelljeve tona në Kuvendin e Republikës Kosovës. As LDK-ja as vetëvendosja nuk e ka votu buxhetin e Kosovës, e ka votu PSD. Kur të votojsh buxhetin, do të voton qeveri për mja vazhdu mandatin dhe matutje. Nëse që ja voto buxhetin, do të vjen qeverin para argëzimit, edhe pastaj do të ishte shumë më lehtë, edhe të mos kemi emocion mos besimit që të rrëzohet qeveria. Prandaj ata që kanë votu buxhetin, ata që votojnë ligjin çdo ditë, nuk është korekte që themi të shfrytëzohen me një fjalor të tillë që tani ta fajsojnë LDK-n ose ta fajsojnë vetëvendosjen, sepse në çdo rast ne jemi të hapur. Tulemi së bashku me ta, tulemi me vetëvendosjen, të sigurojmë edhe një 5-6 vota tjera, të bëjmë 61 vota dhe të arëzojmë qeverinë, sepse unë nuk shoh asnjë interes të LDK-s për tjerës, po flas që kjo qeveri të vazhdojë edhe matutja, jo se ne kemi themi averzion ndaj diku që po drejton qeverinë ose ministrave, por kemi averzion ndaj gjendjes e cila është kriju, sepse gjendje më tonë ne s'kemi pas kur. Raporte, relacione më të këqija me Bashkimin Evropian s'kemi pas kur. Raporte më të ulta me Shtetet Bashkuara të Amerikës s'kemi pas në asnjë periudhë pas luftës, edhe raporte pashtu më të këqija dhe me Serbinë si vend, sepse kemi pa arritur që përmes dialogut pak të ecim përpara, s'kemi pas gjendjen ekonomike, kemi tron, ikja e njerëzve është e rëndë, këtë ikje ne kemi pas edhe në qeverinë time, në fillim qeverisë, filluan ikjet, mirë po filluan në një proces tjetër, sepse u hap një kanal përmes Serbisë me marrëveshje, që të shkojnë, themi, u identifiku një grup e cila ka punuar në këtë, por tani është problemi ikjes njerëzve dhe nëse kjo ikje ndodh, atëherë do të ishte dëm i madh edhe fatkeqësi për Kosovën. Cili është bashkëpunimi juaj me lëvizjen vetëvendosje, me liderin e kësaj partie, zotin Albin Kurti? Vetë Kurti ka deklaruar në fakt që i ka të shpeshta takimet me juve si lider i LDK-s. Çfarë bashkëpunimi keni paraparë në fakt me vetëvendosjen? Si është ky bashkëpunim? Për tani kemi bashkëpunimin themi ndëpërit opozit. Edhe po mundohemi të koordinojmë me zotin Kurti opozitarizmin Kuvendit Republikës Kosovës, dhe po ashtu po mundohemi të koordinojmë edhe çështën e erëzimit të qeverisë. Por këtu mund të kemi pak dallime, sepse ne erëzimin e qeverisë dojmë ta bëjmë akoma përmes institucioneve brenda kuvendit. Në kuvend vetëvendosje e keni pasë do të thotë del nga njëherë dhe jashtë kuvendit me protesta të ndryshme, qoftë kundër si shtojnë ata hajnisë ose korrupsionit, krimit, vjedhjeve e tjera që kanë drejt, plotësisht se ka drejt. LDK-ja nuk e shes si opsion fare çështjen e protestave.
tani nuk mund të them fare, sepse është një opcion demokratik. Por këtë opcion ne mund të diskutojmë, dhe të diskutojmë, dhe të kënë qofë se i shterën gjitha mundësi tjera, unë mendoj se dhe kjo opcion mjetet si opcion i hapur, themi, edhe protesta, sepse ne kemi ditë bëjmë protesta edhe përpara, mirë po ne kemi menduar që çështja do t'i zgjidhim në kuvend, do të ketë një hapësirë që edhe pozitat të dëgjoj zërin e opozitës, një zë të arsyeshëm të opozitës, por në qoftë se jo, për në të ardhmen, unë në asnjë rast mund të them se ne kemi mbyllë çështjen e daljes në protesta, sepse në qoftë se ate kërkojnë antarësia LDK-s, e kërkojnë qytetarët nga LDK-ja. Por gjatë kësaj kohe, përderisa vendosja po vazhdon të mbajë pra tubimet, protestat e saj, në këtë kohë LDK-ja nuk është e gatshme të përfshirë. Unë këtë kohë ne nuk jemi, do thotë, nuk kemi marrë vendim, s'kemi marrë vendim që të përfshihem, mirë po për më vonë, themi, ne çdo protestë do ta fillojmë, do ta bëjmë vetë. Kush për qytetarëve i bashkangjitet asaj proteste, pastaj është çështje tjetër. Edhe në këtë rast, ne asko individualisht si qytetarë si kemi thonë që ai mos merr pjesë në protestat që bën vetëvendosja, mirë po si parti politike, themi s'kemi marrë vendim që të bashkangjiten. A janë te kaluar dallimet që keni pasur nga e kaluara me lëvizjen vetëvendosje zoti Mustafa, pasi VV ka qenë subjekti që ju ka kritikuar, por dhe ju ka sulmuar më shumë gjatë kohës sa ishit kryeministër i vendit? Mund të them se s'kemi biseduar për dallimet. Në asnjë rast kur jemi ulë me zotin Kurti, s'kemi biseduar për të kaluarën edhe për dallime. Tash ne dallime ne kemi dallime politike për arsye se jemi subjekte politike cila ka platformë të dallueshme politike njëra me tjetrën, cila ka veprim të dallueshëm politik njëra me tjetrën, por kemi biseduar për ardhmërinë, do thotë çka ne do të bëjmë në mënyrë që në ardhmen e Kosovës të jetë më e mirë, sa ne mund të bashkëpunojmë për këtë të ardhmen. Tani për tani jemi përcaktuar më shumë të bashkëpunojmë në rrëzimin e qeverisë, të bashkëpunojmë në të bërit opozit, në hapjen e temave për cilat ne bashkarisht mendojmë se meritojnë të hapen në kuvendin e Republikës Kosovës. Nuk kemi biseduar tash, juve sigurisht ju intereson edhe çështja, themi, koalicioneve të ardhshme. Do dalim gjithsesi dhe aty, po. Po apo themi para zgjedhore, pas zgjedhore tjera, do të thotë për këto çështje nuk kemi diskutuar, ka mbetë çështje. Pra çështja e kritikave në të kaluarën gjatë kohës se ju keni drejtuar qeverinë e vendit nuk ju pengon për të bashkëpunuar me lëvizje vetëvendosjes. Dhe qasi që ka pasur vetëvendosje karshi juve si kryeministër. Tash ato çështje, themi, kanë qenë mjaft rënda. Unë s'mund të fshij ato se të shly ose mos të mbajnë mend unë edhe antarësia e LDK-s, por për fat keq ne jemi këtu edhe kështu si jemi. Edhe këtë fat duhet ta ndajmë gjithë bashkarisht, sepse asnjë subjekt politik, as LDK-ja, asnjë subjekt tjetër nuk e ka fuqinë se ka përkrahjen e qytetarëve që vetë ta qeverisë Kosovë. Ne do të qeverisim me dikën, edhe ne do të bashkëpunojmë me dikën. Qoftë ai në pozitë, qoftë ai në opozitë, unë do të kisha dëshiruar që sa kam qenë kryeministër, ta kisha një ofrim ose bashkëpunim korrekt, njerëzor, edhe të vetëvendosjes, atëherë edhe të aleancës për në vërtet AK-s, por se kam pas. Mirë po unë tani nuk mund të them zotit kryeministër, zot Haradinaj, që unë s'flas me ty, sepse do të thotë ti kur kam qenë kryeministër në kryt të AK-s, ke bë veprime cilat për mua kanë qenë krejtësisht të papranueshme. Tani ne s'mund të jetojmë edhe të zhvillojmë politikë mbi bazën e inateve, edhe mërisë në zveti, do të kemi një pajtim për Kosovën, por çështjet të mbesin, do të thotë unë kurs do të kisha dëshiruar, i kam thënë edhe zotit Haradinaj në momentin që kam dorëzuar zyrën, që atij të ndodhë ajo që më ka ndodhur mua. Edhe s'dëshiroj edhe zotit Kurti nesër, nëse edhe ai do të ketë shansin që atij të ndodhë dhe kush do ta organizojë LDK-n që dikujt të ndodhë ajo çfarë i ka ndodhur themi LDK-s edhe mua në kryet të qeverisë. Edhe të ndodhë Kosovës, sepse fotografitë cilat janë dhënë nga kuvendi i Republikës Kosovës në atë kohë me gaz plotësjellës, me sulme ato që janë dhënë rrugë, do të thotë nuk kanë qenë fotografitë lidhura personalisht me mua, por kanë qenë lidhura me Kosovën, me gjendjen në Kosovë. Njerëzit kanë thënë çka po ndodh ajo tek ju. Ne s'kemi pas një vend që dëgjohet gaz plotësjellës në kuvend, prandaj këto çështje janë çështje të cilat ne gjithë do të marrim mend. Edhe si njerëz, edhe si përfaqësues
politik, edhe si kryetar subjekteve politike, edhe si deputet, edhe si drejtues të institucion. A është zoti Kurti partneri juaj më serioz për bashkëpunimin të ardhmen, bashkëpunimin e qeverisje në një koalicion pas zgjedhor, apo ndoshta mund të flasim edhe për një bashkëpunim ose koalicion para zgjedhor me lëvizjen vetëvendosje? Po tash mund të them, sepse nuk e kemi trajtu këtë, nuk kemi bërë krahasime, ne ta shohim një potencial të vetëvendosja, themi të njerëzve që janë të orientuar kundër krimit, korrupsionit, kundër të këqijave që po ndodhen në këtij vendi. Nuk janë njerëz që të themi i njohim mbi bazën e përvojave se si ata qeverisin në nivel të vendit, sepse s'kan pas shansin akoma të qeverisin edhe të shohim se si qeverisin në të vërtet. Kemi përvojët e subjekteve tjera në kuvend edhe në qeverisi, qoftë në pushtetin lokal, qoftë pushtetin qendror. Ne kemi pas vetëvendosjen në Prishtinë, themi në pushtetin lokal. Mund tash nuk do dëshiroja shumë të cilësoj se si ka qenë ajo, mirë po duket që nuk është punuar shumë në Prishtinë, sepse nuk shifet diçka që po punohet ose është punuar, mirë po prap edhe aty kemi pas një ndarje, kështu që një pjesë e tyre tani nuk e konsiderojnë veten si pjesë të vetëvendosjes, por është çështje më tepër. Është vetëvendosje opsioni vetëm i bashkëpunimit me LDK-n apo jeni të hapur edhe për partitë e tjera? Jo, ne gjithsesi jemi të hapur. Gjithsesi jemi të hapur për partitë e tjera. Për gjitha partitë e tjera politike? Tani tek Partia Demokratike, themi unë vetë kam rezervat. Por ne nuk kemi një vendim të LDK-s, themi në cilë unë do të thirrësha sot dhe them që Këshilli i Përgjithshëm i LDK-s, sepse Këshilli është ai i cili vendos për koalicione, ka vendosur që mos të bëhet koalicion me këtë parti. Por unë mendoj se as Këshilli i LDK-s, as themi përfaqësues tjerë të LDK-s nuk kanë asnjë arsye që thonë ne duhet të vazhdojmë edhe matuti me PDK-n, sepse kemi kaluar keq, unë nuk kam kaluar keq me ministrat e PDK-s që kanë qenë qeveri. Sepse s'mund të them që asnjëri prej tyre e njoh se njëri të korruptuar ose njëri i cili nuk e ka bërë detyrën e tij. Por kam kaluar keq me udhëheqësinë e Partisë Demokratike, të cilët themi në mënyrë shumë të keqe e kanë ndërprer koalicionin qeverisës, themi kanë bërë akuzë dhe kanë bërë fajsime të cilat kanë qenë paqëndrueshme, edhe unë nuk do dëshirojsha që me njerëz tillë që janë tani që drejtojnë. Janë udhëtësit e njëjtë në fakt edhe aktualisht. Po aktualisht kam edhe një marrëveshje ose të ka LDK një marrëveshje të tillë. Por aktualisht pra me PDK-n keni vetëm rezerva, pra nuk ka një vendim të LDK-s, sepse në të kaluarën edhe ju personalisht, por edhe zyrtarë të tjerë të LDK-s keni qenë më të zëshëm në kundërshtimin e një koalicioni të mundshëm me PDK-n. Keni përmendur vijat kuqe. A ka tani vijat kuqe për ndonjë parti politike? Vijat kuqe në LDK-s kemi vënë. Por kemi vijat arsyes. Janë vijat arsyes. Çfarë është e arsyeshme të bëhet me një subjekt, çfarë nuk është e arsyeshme të bëhet me subjektin tjetër, dhe ne duhet të jemi të gatshëm që pas zgjedhjeve të lexojmë mirë rezultatet, të shohim se ku jemi me rezultate, të shohim se me kënd duhet të bëhemi bashkë në mënyrë që qeveriset ky vend mirë, ose të bëhemi bashkë të bëjmë opozitë qeverisës së këtij vendi, sepse konsiderojmë që interesi jonë është interes që ndërlidhet me Kosovën, jo interes individual. Pra, kë e konsideroni si partner më të afërt me LDK-n për një bashkëpunim të mundshëm vetëvendosjen, apo ka ndonjë parti tjetër politike? Tani, unë s'mund të them se tani ne kemi vetëm vetëvendosjen, këtu ka dhe subjekte tjera, mirë po janë këto çështje për cilat ne do të deklarohemi themi në momentin ose që hyjmë në zgjedhje ose në momentin kur dalim prej zgjedhjeve. Por në çështje të cilat ka hapësirë akoma të studiohen, të vlerësohen, të matën edhe të shifet se ku është interesi i LDK-s dhe interesi i Kosovës. Aktualisht, zoti Mustafa, lidhja demokratike e Kosovës është në një proces zgjedhor. Si po ecën ky proces? Po unë mendoj se procesi ashtu ecë mirë. Ne kemi kryer tani gati gjysmën e degëve, kemi përfunduar zgjedhjet, i kemi shpallë zgjedhjet në gjitha degët, sepse kemi shkuar në dy faza, në fazën e parë kemi shkuar me 18 degë, në fazën e dytë, cilën e kemi filluar me 30 prill, kemi shkuar edhe me 16 degë tjera dhe me degë që janë jashtë vendit, do të bashkëdhëtarëve tanë, ose si themi në diasporë, por ne s'kemi diasporë klasike në Evropë, por janë bashkëdhëtarë që punojnë atje, komunikojnë çdo ditë me Kosovën. Unë konsideroj se mirë, do të ka ndryshime në disa degë,
edhe tek themi strukturat, edhe tek kryesia, edhe tek kryetarët e degëve. Dëshirojmë të kemi një përfaqësim akoma edhe po insistojmë të kemi një përfaqësim më të madh të grave, të kemi një përfaqësim më të madh të trive në këto struktura. Dhe unë mendoj se këtë do ta përmbyllim këtë proces, tani s'mund të them se për sa përmbyllim, mirë po mbi gjysmën e kemi përfunduar, dhe unë mendoj se përmbyllet ky proces brenda themi këtij gjysmë viti dhe pastaj shkohet edhe në organet qendrore, themi në kuvendin e LDK-së, në këshillin e përgjithshëm. Fokusi kryesor zoti Mustafa gjatë kësaj kohe është gjithsesi tek kush do të jetë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pra edhe mediat, por besoj edhe brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës ka një vëmendje të tillë për çështjen e kryetarit të LDK-së. A do të jeni ju kandidati për të vazhduar në fakt për të drejtuar LDK-n? Po ne tani nuk kemi përcaktuar akoma, themi me statut LDK-s ne kemi përcaktuar që kandidaturat shpallen në kuvendin e LDK-s. Tani do të shpallen ditën kur marrët kuvendi apo do të shpallen ja 5-6 ditë. Shpalla kandidaturave është vendim individual, besoj. Vendim individual. Po, a keni menduar ju? Mirë, po unë tani se kam menduar sepse unë pres që të përfundohen zgjedhjet në krejt degët, pres që ta kemi, themi, edhe ta masim edhe disponimin e degëve, themi se si ato shohin të ardhmen e LDK-s, dhe ne do t'i përshtatemi gjithë disponimin që ne kemi në antarësinë e LDK-s, edhe disponimin në strukturat përfaqësuese të LDK-s, prandaj për këtë arsye dhe unë themi jam mbajtur i rezervuar gjatë kësaj periudhe që mos deklarohem mënyrë që mos ndikoj në procesin zgjedhor, edhe tjerë edhe përkundër asaj që është thonë publikisht se ka shpallë ky apo ai kandidaturë, do të thotë askush kandidaturë zyrtare nuk ka shpallë, ka dhënë mendim ose opinion ti në media, sepse kandidaturat meten të shpallen pasi ta përmbyllim këtë proces. Kanë shprehur pretendime në fakt, për shembull zoti Lutfi Aziri, por dhe zonja Osmani dhe disa të tjerë kanë përmendur ose pak në janë përmendur nëpër media si kandidatura të mundshme për kreun e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Si i vlerësoni këto propozime? Tani mund të flasim për propozime si ide. Jo, propozime s'kem, sepse propozime do t'i kem në kuvend, themi janë mendime cilat janë dhënë, unë konsideroj se kjo është çështje demokracisë së brendshme, të cilën ne kemi ne në LDK, sepse ka pasur dëgju polarizuese në fakt ndërmjet Vjosa Osmanit dhe Lutfi Azirit gjatë kësaj kohe. Ka pas në një rast, unë mendoj se ato janë të kaluar dhe unë konsideroj se kjo gjuhë kështu polemizuese ose polarizuese nuk është s'ka qenë orientuar mbi bazën e asaj se kush të pretendon e nuk pretendon të jetë kryetari i LDK-s, sepse për kryetarin e LDK-s kanë me vendos 355 antarë në vërtet delegat kuvendit të LDK-s. Ajo që unë kam parë deri më tani në LDK është ne e kemi themi gjithmonë një përfaqësim konsekvent, shumë racional, të pavarur të njerëzve dhe ata që vendosin në kuvend do të është vendim meritori tyre. Prandaj unë po vrej që tani nuk ka, themi, s'ka shumë diskutime lidhur me atë, themi, nuk po personalizohet procesi zgjedhor dhe për mosh me rëndësi të madhe që ai proces të mos personalizohet. Ta kryjmë këtë proces në moment që vim situatë për kryetarët e LDK-s, e hapim mundësinë dhe unë mendoj se kemi shumë kuadra, kemi shumë zgjidhje, potencialin LDK dhe vetëm LDK deri më tani është treguar si e tillë që do të pranon ndryshimet, pranon freskimet, pranon propozimet. Cili është vizioni i Lidhjes Demokratike të Kosovës për zgjedhjet e ardhshme në këtë rast? Në zgjedhjet e kaluara, kryetari i LDK-s keni qenë ju, por kandidat për kryeministër ka qenë zoti Hoti. A do të vazhdojë të jetë një opsion i tillë i përdorshëm edhe për zgjedhjet e ardhshme në vend? Po mund të thonë të ardhmen me qenë, por krejtësisht varet prej vendimit të Këshillit të përgjithshëm. Sepse mundet me qenë një opcion i tillë, ne themi këtë opcion ne kemi bën si opcion 3 sepse asnjë ne s'ka pas në Kosovë s'ka aplikuar opsione të tilla, vetëm LDK është praktikuar që kryetari i LDK-s tërhiqet dhe të japi hapësirë për të. Nëse ju personalisht do të rikandidoni, pra do të jeni sërish kryetari i LDK-s, po e bëj ndoshta një pyetje hipotetike. Nëse do të rizgjedheni kryetari i LDK-s, do të kandidoni vetë si kandidat për kryeministër apo do të propozoni një emër tjetër? Po prapë po them se është çështje e vlerësimit të brendshëm. Do të ne do ta vlerësojmë varësisht prej situatës dhe prej temave dhe prej problemeve të cilat paraqiten para vendit.
në qoftë se problemet që paraqiten, që do të zgjidhen në vend, kërkojnë, themi, një fokusim të liderit mbi ato probleme, atëherë ne natyrisht do të kemi një zgjidhje që kryetari i LDK-s do ta merr atë pozitë mirë që të sigurojë që ajo që merret vesh si parti do të realizohet edhe në qeveri. Në qoftë se do ta keshim, themi, një situatë tjetër në cilën ne qeverisim me procese, por për ato procese nuk është më vendimtare qëndrimi, themi, i partisë politike ose qëndrimi politik, por janë çështje të ligjeve, çështje, themi, të politikave rutinore, atëherë është shumë ma lehtë shkohet në këtë formë në mënyrë që partia të mbahet ashtu siç veprohet në Amerikë, themi, të mbahet ndryshe dhe pastaj shtetit udhëhiqet nga personat e tjerë. Zoti Isa Mustafa, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për gatishmërinë tuaj pra për këtë intervistë. Faleminderit shumë edhe për jush. Faleminderit. Faleminderit, gjithatë mira.